Ja, ku jemi të dashur miq për të vijuar programin Reze Dielli. Faleminderit shumë që keni zgjedhur shoqërinë tonë për të vijuar ditën tuaj, për ta nisur bukur. Ku ka më mirë se sa të flasim pak për poezinë, për letërsinë shqipe. E për fat, për herë të parë në Shqipëri do të ketë një poet laureat, i cili është një vlerësim shumë i veçantë që do të bëhet përgjatë muajit tetor. Do të ketë në fakt një sër aktivitetesh derisa të mbërrihet në datën 30 tetor ku do të shpallet çmimi fitues. Për të mësuar akoma dhe më tepër, ne do të jemi në lidhje direkte me Skype me Alda Bardhylin, e cila është drejtuese e qendrës kombëtare të librit dhe të leximit, marrim më shumë informacion prej saj. Mirëmëngjes Alda, faleminderit që jeni me ne në Reze Dielli. Mirëmëngjes Katerina, faleminderit juve. Shumë kënaqësi të jemi bashkë për të folur për këtë temë, meqense për herë të parë në Shqipëri do të kemi një poet laureat, një vlerësim që do të bëhet për poetët shqiptar. Ta nisim pak me një informacion të përgjithshëm për këtë çmim, përderisa është hera e parë që vjen këtu. Po, poeti laureat në fakt është një praktikë shumë e njohur në vendet perëndimore, është një çmim i cili është kthyer në një lloj institucioni për poezinë për gjitha vendet, të cilat prej vitesh kanë një traditë të pasur për sa i përket poetëve laureat, e kanë rritur atë numrin e poetëve laureat në vite në vendin e tyre. Është çmim i cili jepet nga një autoritet i njohur i fushës, por mund të jetë edhe një autoritet për shembull në Britaninë e Madhe jepet nga mbretëresha, në shumë vende jepet nga kryeministri, por në thelbin e këtij çmimi është rritja e rolit të poezisë në diskursin publik, rritja e nevojës për të folur për vlerat më të mira njerëzore, të cilat përcillen përmes poetëve, të cilët për sosjet së shpirtit në gjithë historinë e rrugëtimit të tyre kanë shërbyer edhe për emancipimin e shoqërisë apo për hapin apo qasjen e debateve të ndryshme publike. Në fakt, muaji tetor është një muaj shumë i rëndësishëm për qendrën vendimtare të librit dhe leximit, është një muaj të cilin ne kemi konceptuar si një muaj maraton aktivitetesh për sa i përket librit, pra si prej vitesh muaji tetor shihet ose është konceptuar si muaj i librit, është një muaj i cili në mënyrë të natyrshme le të themi na lidh me poezinë, pasi në këtë muaj kanë ditëlindjen tre poetë të rëndësishëm të letërsisë shqipe, siç është Migjeni, Dridoroa Golli apo Gjergj Fishta, pra janë tre periudha të ndryshme të historisë sonë letrare, të cilat nisin që nga rilindja kombëtare me Gjergj Fishtën, me modernitetin e hershëm me Migjenin dhe deri në modernitetin e vonë dhe temi me Dridoroa Gollin. Kështu që në mënyrë të natyrshme ne pam të nevojshme që ndoshta mënyra më mirë për të kurorëzuar këtë muaj, ku kryefjala e këtij muaji do të jetë poezia, ishte ngritja e institucionit të poetit laureat, dhënia e një statusi të rëndësishëm poezisë shqipe përmes zgjedhjes së një poeti laureat, edhe nisja e fillimit të një tradite e cila uroj që ta ketë rrugën e gjatë në letrat shqipe. Sa mirë që erdhi një vlerësim i tillë, kam përshtypjen edhe i nxit akoma më shumë ata që janë artistë në shpirt edhe që kanë atë dëshirën për të hedhur në letër mendimet, ndjenjat, emocionet e tyre. Pra, flas për poetët. Ndoshta është edhe nxitës si vlerësim apo jo? Sigurisht që është nxitës, pasi jo vetëm poetët, por artistët të arti në përgjithësi ka nevojë për duartrokitje, ka nevojë për të certifikuar, për të stimuluar dhe zakonisht çmimet letrare për te i kontekstit të tyre janë edhe një motivimi mirë, jo vetëm për ata që i fitojnë që janë laureat të këtyre çmimeve, por edhe për autorët e rinj, pasi janë një motivim shumë i bukur. Unë shpresoj shumë që poeti laureat shqiptar të nisi një traditë e cila do të bijoj, por edhe në një farë mënyrë të rikthej vëmendjen e lexuesit tek poezia, pasi vitet e fundit gjithmonë më pak flasim për poezinë, gjithmonë më pak flasim një libër poetik mund të ketë shkaktuar një lloj debati publik apo mund të ketë sjellë një qasje të re apo interesante që është përqafuar nga lexuesit. Ne kërkojmë rikthejmë përmes këtij çmimi në vëmendjen e opinionit rëndësinë e leximit të poezive, rëndësinë e krijimit të institucionit të poetëve si një institucion i cili vetëm e pasuron jetën e një vendi. Neve sot, Katerina, do të shpallim 20 kandidaturat e poetit laureat. Janë 20 poetë që përfaqësojnë
periudha të ndryshme të historisë sonë letrare, kryesisht së vonë, pasi poeti laureat në statusin që neve kemi krijuar për poetin laureat është një poet, duhet jetë një poet i gjallë, pasi në mandatin e tij 2 vjeçar, ky personalitet do të vendoset në kryet e një fushate që ka të bëjë mbi ndërgjegjësimin, mbi rëndësinë e poezisë. Mund të ketë një projekt të tinë se si ai do ta bëjë të mundur që poezia të jetë më e pranishme në jetën publike, çka do të thotë takimet duhet, ndoshta botimi një antologjie me poetë më të mirë apo me periudha të caktuara të poezisë shqipe apo botimi librave me kritika mbi poezinë. Pra, në krye të përgjatë 2 viteve që ai do ketë mandatin, ky poet do jetë një personalitet i cili do të kthehet në një lloj kalor si le të themi, i cili do pajsoj poezi në diskursin publik dhe në raportet e saj me lexuesin, kritikën apo botusin. Nuk është vetëm një çmim, pra është edhe një detyrë fisnike që duhet marrë përsipër poeti që do të marrë këtë titull për të bërë një, le të themi, për të hedhur hapa më tej për poezi në 2 vite, për është një mision, mund ta quajmë një mision për këtë. Për te i çmimit ne donim që për te i krijimit të institucionit të poetit laureat dhe për te i nderimit të një autoriteti në fushën e letrave apo të poezisë shqipe me këtë çmim të rëndësishëm, pasi duhet të thënë që Shqipëria është një vend që ka poetë të jashtëzakonshëm, gjithmonë ky vend ka prodhuar poetë, është fat për një kulturë si e jona, e cila ka një plejadë të jashtëzakonshme poetësh, por për te i nderimit neve do t'i japim mundësi që përmes këtij çmimi të poetit laureat, neve t'i japim mundësi diskursit publik apo lexuesit shqiptar që të njihet më shumë me poezinë shqipe, me vlerat tona më të mira, apo me arritjet të caktuara apo qasje të reja që poezia shqipe ka sjell vitet e fundit. Pasi besoj që tash poeti laureat duhet të jetë një personalitet i gjallë, aktiv në jetën publike dhe i cili ketë atë projektin e tij që shpresojmë që të jetë një projekt shumë nxitës për sa i përket poezisë. Alda thatë që sot shpallen 20 kandidatë. Kush i ka zgjedhur këta kandidatë? Si ka funksionuar pjesa e përzgjedhjes e emrave? Ka qenë një proces jo i lehtë, ishte dëshira e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit që ky projekt i cili përflitej shpesh në ambiente letrare, shumë kritikë, apo poetë gjithmonë e ndoronin këtë institucionin e poetit laureat, biles i fundit që ka folur për këtë ide kaq emancipuese, ka qenë kritiku Gzim Basha, Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit artoi një lloj strategjie, ne u nisëm dhe pa modelet më të mira se si ky lloj institucioni në Thonjza ishte ndërtuar në vendet që prej vitesh kishin një traditë me poetin laureat, duke parë poezinë shqipe të 30 viteve të fundit, le të themi emrat më dominues të kësaj letërsie në skenën letrare, ne hartuam një listë me të gjatë emrash poetësh, të cilët me veprat e tyre kishin sjellë një arritje në letërsinë shqipe, dhe këtë listë ja dorëzuam juristë ngritur pranë këtij institucioni, juristë e cila do të gjykojë dhe do të zgjidhë dhe temi më 30 tetore dhe poetin laureat. Juria kryesohet nga poeti dhe shkrimtari Besnik Mustafaj dhe në përbërje të saj janë njerëz të letrave, por edhe botues si Arlinda Dudaj, profesore Viola Isufaj, Agron Gjekmarkaj dhe kritiku Agrim Baci. Nuk është e lehtë, nuk ai besoj që ata kanë një punë shumë vështirë për të krijuar për herë të parë një lloj jo vetëm besueshmërinë, por dhe integritetin e këtij çmimi tepër të rëndësishëm letrar. Ja 20 emra, të cilat do të bëjmë publik besoj pas disa orës, në orën 11, ku neve do të kemi edhe ceremoninë e shpalljes 20 kandidaturave për poetin e parë laureat shqiptar. Dhe në datën 30 tetor do të shpallet fitues, si thamë. Do të jetë ndonjë ceremoni, do të jetë ndonjë aktivitet i veçantë apo nuk e keni planifikuar akoma? Sigurisht që do të jetë një ceremoni e rëndësishme, pasi besoj që shpallja e një poeti laureat është një ngjarje për botën letrare shqiptare dhe është një ngjarje e bukur jo vetëm për poezinë, por për gjithë skenën kulturore shqiptare. Do jetë një ceremoni e cila do të mbylli Katerina dhe një muaj tetor, një muaj që ne të cilin ne ja kemi dedikuar librit. Ne sot bashkë me poetin laureat, bashkë me 20 kandidaturat e poetit laureat, apim dhe festivalin e poezisë,
një festival i cili këtë vit ka një titull, zhvillohet për herë të parë, do të bledhi pothuajse emrat më të njohur të letërsisë shqipe, por do të dominohet nga të rinj, pasi mendoj që motivimi të rinjve është shumë i rëndësishëm për një letërsi dhe një gjuhë. Festivali ka një titull të marrë nga poezia Kënga e Njerimit e Migjenit, kryqat dhe minaret e ngurta, të cilat në një farë mënyrë personifikon edhe gjithë atë dëshirën, por edhe pamundësin apo rezistencën që shpesh kulturat kanë ndaj njëra tjetërs. Kështu që për tetori është një muaj aktivitetesh që kanë fokus librin edhe autorin shqiptar. Alda, ju falenderoj shumë dhe ju përgëzoj për punën e shkëlqyer që bëni për të i dhënë në vlerë letërsisë shqipe. Faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit. Ditë mbarë. Ditë mbarë dhe juve. Kjo ishte biseda që kishim rezervuar si në pjesë të parë, le të themi, të ftuarve që kemi për ditën e sotme këtu në Rreze Dielli. Mësuam pak më shumë për çmimin poeti laureat që do të jepet për herë të parë në Shqipëri. Ne do të shkojmë tani në një insert dhe më pas do të vijojmë me bisedën tjetër.